Në Kosovë, policia ka filluar zbatimin një plani për shtimin e kontrolit në vijën kufitare në ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në pjesën veriore të vendit. Shtimi i kontrolit në këtë zonë të banuar me shumicë serbe bëhet në bashkërendim me misionin e Bashkimit Evropian për policinë e drejtësinë dhe është pjesë e një plani i cili është zbatuar deri tash në të gjitha pikat tjera kufitare të Kosovës me vendet qinje. Zëdhënësi i policisë së Kosovës Baki Kelani tha se në këtë zonë po zbatohet shtimi i patrullimeve në vijën kufitare dhe regjistrimi elektronik i lëvizjes së njerëzve dhe të mallrave. Po bëhet fjalë pikërisht për pikën 1 dhe 31, pra mund të them se siç e potencova është një projekt i cili është i realizuar edhe në vendkalime tjera kufitare dhe tani nga ky muaj ka filluar se implementuar edhe në pjesën e veriut në Mitrovicë në portën 1 dhe 31. Këto dy pika nuk janë kontrolluar për një kohë të gjatë pas djegjes së postave kufitare nga protestuesit serb në shkurt të vitit 2008 të zemruar me shpalljen e pavarësisë së Kosovës. Pas vendosjes së Uleksit në Kosovë, zyrtarët e këtij misioni filluan regjistrimin e makinave dhe mallrave që hynin e dilnin nga Kosova, ndërsa tash synohet forcimi i këtij kontrolli. Por zyrtarët thanë se ky është një plan i mëhershëm i policisë dhe nuk deshën të komentojnë nëse kjo ka të bëjë me strategjinë e qeverisë së Kosovës dhe zyres civile ndërkombëtare për integrimin e veriut të banuar me shumicë serbe, skene kundërshtimeve të ashpra ndaj pavarësisë vendit. Unë e potencova se ky është një plan pikërisht i policisë kufitare në kuadër të objektivave dhe strategjisë së policisë kufitare, i cili ka filluar qysh më herët të realizuar në vendkalimet kufitare të rajoneve tjera dhe tani në vazhdimësitë e atij projekti, në vazhdimësitë e atij plani është duke realizuar edhe në pjesën apo të them më mirë në vendkalimin kufitar 1 dhe 31. Strategjia e cila synon vendosjen e sundimit të ligjit në atë zonë si të organizimin e zgjedhjeve lokale bashkë me krimin e komunës së re të Mitrovicës Veriore është kundërshtuar nga Beogradi. Zyrtarët e Bashkimit Evropian dhe forcave paqëruese thanë se nuk janë pjesë e kësaj strategjie, por janë të gatshëm të përballen me çdo sfidë ndaj sigurisë që mund të paraqitet në vend. Në funksion të kësaj përgatitje që nga sot e deri me 27 mars, trupat e NATO-s do të shpërndahen në tërë Kosovën në kuadër të një stërvitje që, siç thuhet, synon forcimin e aftësive të KFOR-it, Eulexit dhe policisë së Kosovës për të reaguar ndaj ndonjë skenari të mundshëm në rast të cenimit të sigurisë. Por ata thanë se kjo stërvitje nuk ka të bëjë me ndonjë kërcënim të veçantë, e besë se është pjesë e përgatitjes së KFOR-it për t'u përshtatur rrethanave të reja të krijuara me procesin e shkurtimit të pranisë së tij në vend. Aktualisht në Kosovë shërbejnë rreth 10.000 trupa të NATO-s. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.